Përshëndet gjithë çunat që kanë hundën aq të madhe saqë nuk vin dot të rypin në sigurimi. Oh, përshëndes të gjithë gocat jo juve që kanë mbushur gjoksin, por kanë harruar të mbushin dëmballën. A erdhi momenti, dua të përshëndes mamin, babin, tezën time që jeton në Belgjikë, dua të përshëndes xhalin tim që jeton në Gjermani. Me halle, pa halle, ne jemi fis fare. Se familjen tia po kishte kap një lloj malli, ke parasysh në muam ku vazhdon me mall akoma? Jo, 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 mall më mall, mall, mall për familjen, familjen. Ne që më kujtove mallin për familjen. Ai kushabai i popullit shqiptar. Kush më Skënderbeu? Po nuk Skënderbeu, më as babai jon. A ai buri, buri ma nxori shpatën. Dhe çfarë bëri? Ran pantallonat? Jo, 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 pa i ran pantallonat nxori shpatën e tij dhe i ra ambasadorit. Lu. Ira, lu. Ira, nuk duroj më. Çfarë i thamë? Nuk duroj më. Ishte dhe një njoftim, jashtëzakonisht i pa... ishte sikur të ishte shkruajt në zyrat e Partisë Socialiste. Ta ke shkruajt Gramoz Ruçi, ndryshe nuk vinte njoftimi. Ha? Ha, çfarë? E kuptove? Kishë mund Gramoz Ruçi, vinte ndryshe. Sipas babait, Lus ja shkruan fjalimet Gramoz Ruçi. Oh. Dhe Luja që nga bërë pal me Edi Ramën. Më më falë një sekonda, një se nuk e kuptoj. Ore, ky Luja dhe këta ambasadorët Amerikanë, ore, qa përfajson? I ka vetë ky Luja nga truri vetë, apo përfajson dikë? Ja, se ta ka thënë. Ata shprejnë mendimet e qeverive të tyre. Më falë, thë edhe njërë se nuk e... Se nuk na ikën. Ata shprejnë mendimet e qeverive të tyre. Po jam e tha vetë, më falë. Ja pra që e ka thënë. Po më falë, nuk me ndohesh pak. A? Nuk me ndohesh pak. Kë përfajson më sakt? Përfajson United States of America. Amerika, në? Do me thënë, duke i rën Lus, ti i ke rën edhe... Edhe këtyri që po vinë. Obamas, do me thënë, i ke rën Amerikës. Merë, merë, ore, më duke se kjo ka filluar pije, se kjo i madhi fare ka paspirë nga një gotë verë, po tani më duke se ka njësur me shishe, se kështu e bëri dhe baba i mpinte nga një teke ndarke, nga një teke raki, pas taj piju një dit një shishe. Ma, mori, mama, ma ngopi me grushta, ju duke si ku nati, dite këti njëriju të madhë, që kush e kundrështon, është Armik Mariza Lino. Armike. Withers. Armik. Arvizu. Super Armik. Lu. Armiq mbi armiq. Një kafe si ke dhënë. Oh, po. Kush e kundrështon këtë njëri, detyrimisht është Armik. Po. I fort dole. Ha? Hapi luftë dhe Amerikës. Po. Dhe nuk bjetë për Amerikës. I bime dhe Amerikës e ja dalim. Kush me këtë? I bjetë dhe Amerikës. Ja, lëre tani, lëre. Lëre se kam lecun sa titu interesant sot të koha jone për ditëshme. Mos prap me gazeta. Mos me gazeta. Si sa e bukur. PS-ja i regulon edhe kolaren PD-s. Oh. Ama ka lezetë. Po ka lezetë, po më falni ju të PD-s, pas kolaren nuk dini. Nuk kam pa, janë 283 mënyra për të regulluar kolaren. Po si ka mundësi? Se mos të shtrëngon shumë. Aman. Aman se edhe pak edhe... Se edhe iku! Me qëtësi. Me qëtësi e dashuri, si ka thënë aji. Artikulli tjetër. Po. Dy ministret bjonde të mbrojtjes. Dy ministreset bjonde? Ja, tek janë. Zonja Mimi Kodheli edhe homologja e saj holandeze Janine Hennis Plaschkauho. Po ku jemi shpirt, ku jemi? Po qa në kësil nga Hollanda, mi? Po qa në kësil me atë sola një qantë originale? Po nuk du qantë, mi, nuk du qantë, du granata. Granata, po qësil. Po qësil, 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 po qës
me ushtrim. Ashtu ë, por doni akoma ato kacavina. Po flokët ku i lyen në Hollandi, në Holland kaca vende të mira. Sa bukur ka marr ajo ngjyra, ah, nuk janë keq. Hajde ne ditë në Holland se pim edhe me qemi në Spanjë. Pas pak. Në fix fare. Hyllin i tyre drejt. Por çka ke? Sepse do vim fantazm. Çka do vim? Fantazma de policant. Pas pak.